da se predvideni kazni. Po, janë para par sankcione, kur fëmijët nuk ndjekin procesin arsimor dhe nuk është pjesë e sistemit arsimor. Për këtë arsye, duhet të ngritet vetëdija dhe të kjetë besim në institucione, duhet të kemi besim edhe në sistemi shëndetësor dhe të vaksinojmë fëmijët. Të gjithë e dim gjendjen dhe e dim se çfarë po ndodhë.